një burr i cili u hodh nga lartësia e madhe për ta festuar shkurorzimin, është rrëzuar nga 21 metra dhe ka thyer qafën pasi litari i është shkëputur. Fatkeqi Rafael dos Santos Tosta, 22 vjeç, theu qafën dhe shtyllën kurrizore teksa po hidhej në Brazil. Iriu i është nënshtruar terapisë intenzive që nga vjeshta e vitit të kaluar. Rafaeli shkoi në një gurore të braktisur për të festuar shkurorzimin e tij. Aktiviteti i cili është i ngjashëm me kërcimin me bungi konsiston në një rënje të lirë përpara se trupi të bëhet një i ashtuquajtur lavjerrës njerëzor që lëkundet në një hark të madh. Kam qenë gjithmonë një person shumë i qetë, por gjërat kanë ndryshuar kohët e fundit. Pas shkurorzimit doja ta shijoja jetën në të gjitha mënyrat e mundshme. Kam bërë shumë gjëra të çmendura, nuk e vlerësova fare jetën time, tha Iriu që i shpëtoi për mrekulli rënjes. Kur litari u këput, ai u zhyt në lagunën në fund të gurores, theu qafën dhe shtyllën kurrizore dhe kapsuar lëndime të tjera.